Janë më shumë se 2 milion euro në ditë dëmi që i kanë shkaktuar shqiptarëve dhe ekonomisë vendit. Më saktësisht 2 milion 120 mijë euro në ditë abuzim i Edi Ramës dhe ministrave të tij, kur papunësia është rritur, kur eksodi ka njohur shifra rekord, kur varfëria është në skaj, ku më shumë se 1/3 e popullsisë është në mjerim plot. Kontributin kryesor në këtë zhvatje e ka Edi Rama me aferën e Çezit. Por nuk ngelen pas edhe të tjerë me tenderat dhe koncesionet ku fituesi është i paracaktuar.